Allahu i madhruar ka përmend në Kur'an se nuk lejohet që dikush nëse nuk ka asnjë lloj bashkëjetese me bashkëshorten e tij ta të mos e shkurorzoj, por ta mbaj atë nën kurorën e tij vetëm për të mos i lejuar asaj që të shikoj jetën e vet dhe të jetoj jetën e vet në mënyrë që ta dëmtoj. Thot Allahu subhanahu wa taala wala tumsikuhunna dirara li ta'tadu, mos i mbani ato, mos i mbani gratë nën kurorat e juaja vetëm për të dëmtuar. Për arsye se ndonjëherë nëse nuk ka mundësi që të arrihet deri te mirëkuptimi dhe bashkëjetesa mes bashkëshortëve, ilaçi i fundit është shkurorzimi. Mirë, po ka disa njerëz të cilët megjithse nuk çojnë asnjë lloj jetë bashkëshortore me bashkëshortet e tyre, prapse prapë i mbajnë në kurorat e tyre vetëm për të dëmtuar. Domethënë fshehen në zemrat e tyre një jetë të keq, qëllim të keq për ta dëmtuar bashkëshorten, që është një prej harameve dhe një prej veprave të xahilietit që nuk lejohet një besimtar ta bëj. Allahu subhanahu wa ta'ala ka bërë si liq që çdo njeri i cili fsheh një qëllim të keq në zemrën e tij kundrejt kujdo qoftë, po sidomos ndaj bashkëshortit, ndaj njëri tjetrit, ai qëllim i keq do të shfaqet një ditë prej ditëve nëpërmjet gjuhës apo veprimeve të caktuara. Prandaj duhet të përmirësosh vetveten në mënyrë që të kesh pastaj sjellje të mirë ndaj bashkëshortës. Nuk ka mundësi që të kesh respekt nëse ti nuk e ndryshon vetveten. Ashtu sikur Allahu subhanahu wa taala nuk e ndryshon një popull përderisa ai popull nuk ndryshon vetveten, siç ka thënë Allahu në Kur'an: Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon një popull derisa ata të ndryshojnë vetveten e tyre. Kështu nuk ndryshohet sjellja jote ndaj bashkëshortës tënde nëse nuk e ndryshon zemrën tënde, nëse nuk e ndryshon qëllimin tënd.